Një 53 vjeçar mbeti I plagosur mbrëmjen e të mërkurrës pas një konflikti të çastit me bashkëfshatarin e tij në fshatin Gjormë të Kurbinit. Ngjarja ndodhi rreth orës 20:15 minuta, kur 41 vjeçari Met Lika mori armën e zjarrit dhe plagosi Rasim Tafën. Shkaku I sherrit mendohet të ketë qenë për arsye banale. Pas plagosjes, Tafa u dërgua me urgjencë në spital për të marrë trajtim mjekësor. Ndërsa vetëm pak minuta pas plagosjes, policia ka arritur të identifikojë dhe të kap autorin, që u shoqërua në komisariatin e Kurbinit për veprime të mëtejshme procedurale. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Kurbin ndodhet në vendin e ngjarjes dhe vijon veprimet hetimore për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes dhe dokumentimin ligjor të saj. Kjo është një ngjarje e përsëritur pasi vetëm 2 ditë më parë regjistruan të shtëna me armë zjarri pas mesnatë në Laç. Përpasoi mbeti I plagosur Besim Zeneli 60 vjeç, I cili ka qenë në dyqanin e tij kur është qelluar me armë zjarri drejt tij. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të ngjarjes, ndërsa janë shoqëruar dhe 2 persona të tjerë që dyshohet se kanë qenë me autorin në momentin që kanë qelluar në drejtim të 60 vjeçarit. Ndërkohë, pas kërkimeve të shumta është bërë mundur gjetja në një parcelë afër banesës së 41 vjeçarit e armës së zjarrit pushk që dyshohet se është përdorur mbrëmjen e kaluar nga shtetasi Met Lika për plagosjen e shtetasit Rasim Tafa. Në përfundim të veprimeve hetimore, specialistët për hetimin e krimeve arrestuan në flagrancë shtetasin Met Lika 41 vjeç për veprat penale, plagosje rënë me dashje dhe mbajtje pa leje armëve dhe municioneve, armëve shpërthyese dhe municionit.